Ditë më parë, Shoqata e Mullizve të Kosovës ka kërkuar nga zyre regulatorit të energjisë që të mos ketë ngritje të çmimit për industrinë e miellit, sepse mund të ketë shtrejtim të bukës dhe produkteve të tjera të miellit. Muhamet Farizi, drejtori ekzekutiv i kësaj shoqate, thotë se çmimet e reja mund të ndikojnë në jetën e shumë familjeve. Kam bën një shpjegim dhe kërkesë pranë zyres së regulatorit të energjisë elektrike që eventualisht nëse hyhet të shtrejtimi i energjisë elektrike për prodhuesit në përgjithësi, të kemë parasysh që mos të ketë shtrejtim për industrinë e blojës. Ndoj shtrejtim eventualisht atëherë duhet të pritet dhe të dihet qartë se do të kese shtrejtim të miellit edhe të bukës. Shtrejtimi i bukës dhe produkteve të tjera të miellit për qytetarët po konsiderohet si alarmante. E nëse vazhdon edhe me tej të shtrejtohet buka, do të ndikojnë në rendimin e jetës së shumë familjeve. Zenel Murseli, banori Prishtinës, thotë se shtrejtimi i bukës është i papërballueshëm, sidomos për kategoritë sociale dhe pensionistët. Nëse shtrejtohet rryma dhe buka, atëherë ai për këtu ta punëtorë që janë me rrogat dopta këta kanë me konë dhe makjes, se s'ka ka morën. Po në pare më kushtasht të shtrejtohet më tepër. Bollo shtretu buka. Pagat janë shumë tulta në krahasim me çmimet. Drejtori i Mullizve Muhamet Farizi thosë që nga gushti i vitit të kaluar grurin e kanë blerë për 62% më shtrenjt. Ai thosë se grurin e importojnë kryesisht nga Serbia. Së shpejti pritet të filloj punimet në rrugën Muharrem Feza dhe rrugën A të Prishtinës. Kjo është konfirmuar për RTK-n nga zyrtar të komunës së Prishtinës. Kompletimi për qarkullim e këtyre rrugëve sipas zyrtarëve të komunës së Prishtinës pritet të shmang të lovit në trafikun e kryeqytetit. Sipas planit të departamentit për investime kapitale në komunën e Prishtinës, të gjitha projektet planifikohen të startojnë me 1 mars 2022. Gjithmonë duke pasur parasysh edhe kushtet atmosferike, thuhet në përgjigjen e komunës. Gjendja me pandemi në vendin tonë edhe më tej vazhdon të mos jetë mirë. Në 24 orët e fundit kanë humbur jetën 4 qytetarë, ndërsa janë regjistruar 1721 raste të reja. IKSHP ka ngritur alarmin se situata me numrin e të hospitalizuarve mund të përketësohet dhe në këtë mënyrë mund të ngarkohen edhe institucionet shëndetësore. 4 qytetarë kanë humbur betejën nga COVID-19 në 24 orët e fundit, përderisa janë regjistruar edhe 1721 raste të reja me këtë virus. Në klinikën infektive, aktualisht janë të shtrirë 66 pacient me koronavirus. Në një përgjigje me shkrim, drejtori i klinikës, Arben Vishaj, bëri të ditur se 62 pacient janë me oksigenoterapi, ndërka që në mjekim intenziv 16 pacient. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka ngritur shqetësimin se situata mund të përkeqësohet dhe mund të ngarkohen institucionet shëndetësore. Omikron po vazhdon të përhapet me intensitet të lartë, me shtem të hospitalizimeve dhe rasteve fatale dhe është varianti dominues në qarkullim që po rëndon gjithnjë e më tepër situatën epidemiologjike dhe mund të ngarkoj institucionet shëndetësore në ditët në vijim me pasoja të rënda për shëndetin e qytetarëve. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se në 24 orët e fundit janë administruar 2407 doza të vaksinës, por mes ditën e së shtunës në qendrën e vaksinimit në Kalabri, interesimi ishte i ulët. Unë e që dashtë dhe mora të tretën, shumë mirë im konë, nuk kom pas dhim, tas nuk kom pas flamas, diçka kur gjështë kom pas, në regë dhe shplesh një i banat e të vetat. Kësha preferuat të gjithve me morë, mos me nëzitë. Me marë sa ma shpet, tretën, mi hje gale. Që nga dita e shtun kanë hyrë në fuqi masat e reja kundër përhapjes së COVID-19, të miratuara një ditë më parë nga qeveria. Edhe pse pandemia vazhdon të mbetet tema kryesore dhe shqetësuese për qytetarët, disa prindër kanë edhe shqetësime të tjera. Janë afërsisht 130 fëmijë të prekur me fibrozë cistike, të cilëve mjekimin e muaj u kushton rreth 1500 euro. Barnat për këtë kategori ishin pjesë e barnave esenciale, por ato rrallë mbulohen nga shteti. E disa prindër dyshohen të marrin edhe kredi për fëmijët e tyre. Ministria e Shëndetësisë dhe SHSKUK nuk janë përgjigjur rreth këtij shqetësimi. Po, problemi djali që është
me terapi në spital, si s'ta shukon 3 javë, diku 1500-1600 bëhet muaj. Qështu në listë janë, borna nuk ka. Banat më esenciale, cilat janë për këtë smundje, janë në listën esenciale, mirë po për fatë keqë këto banë nuk mund t'i marim çdoherë në kohë të durë cilët na donë. Dje gjatë ditës në rrjetet sociale është raportuar se si pasojë e moskujdesit mjekësor në qendrën e mjekësisë familjare në Lipjan ka vdekur një qytetar. Familjarët e të ndjerit vdekjen e cilësuan të natyrshme, por pohojnë se aparati EKG-s nuk ishte funksional. Drejtori i kësaj qendre mjekësore Agim Krasniqi gjatë ditës i kishte mohuar këto akuza, duke thënë se pajisjet janë funksionale dhe se në këtë rast është vepruar konform standardeve të kërkuara. Ndërkohë, komuna e Lipianit ka njoftuar se ka suspenduar nga puna mjekun Faruk Gashi, pasi sipas drejtorit të shëndetësisë Shkelzen Hajdinit, i njëjti dyshohet për neglizhencë dhe papërgjegjësi. Policia e Kosovës ka njoftuar se ka nisur veprimet hetimore për sqarimin e rrethanave të rastit të vdekjes, duke intervistuar dëshmitarët dhe personelin mjekësor. Kaloj me një informacion në Malin e Zi, atje pas rënjes së qeverisë kanë filluar bisedimet për formimin e qeverisë re. Pas votimit të mocionit të mosbesimit të qeverisë në Malin e Zi, shefi i grupit parlamentar Zezën të Bardh, Milosh Konatar, ka deklaruar se më njëherë do të nisin bisedimet për një qeveri të re evropiane me të gjitha partitë politike, derisa shpreson që në fund të javës së ardhshme të bëhet një hap i rëndësishëm drejt formimit të qeverisë. Ndër të tjera, Konatar shtoi se ai do të dëshironte një Malin e Zi në të cilin do të ishte kryeministër Dritan Abazovic, që do të ishte shembull i pajtimit. Rëzimin e qeverisë mbështetën partitë e pakicave shqiptare, të cilat vlerësojnë që qeveria ardhshme do të jetë për integrime evropiane. Një eksperiment politik është dëshmuar që tani është pranuar edhe nga ato të cilët kanë pasur mundësi që të anulojnë, do të thonë votë në kuvent ka qenë më tepër se 41. Tani do të fillojnë konsultimet e gjëra për ofertën e cila është në tavolinë është oferta që të jetë qeverisja pakicës. Gjatë debatit është dukshëm që ka mundësi edhe më të vogla për zgjedhjet parakohshme, por si të qoftë 30 ditë ashme, besoj kam qenë të nxehta në Malin e Zi. Duke qenë se kushtetuta nuk parashikon afate brenda të cilave kreu i shtetit Milo Đukanović është i detyruar të propozojë një kryeministër të ri, disa juristë argumentojnë se ai duhet ta bëjë këtë si bëhet në rrethana të rregullta, ta propozojë atë brenda 30 ditëve. Të nderuar teleshikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve. Ju falenderojmë për vëmendje, mirupafshim.